nëse dashuria të lëndon, nuk është dashuria që ka gabuar, por ndoshta mënyra si e ke kuptuar. Plaku furnizoi ngadalë lullën e tij dhe pa djaloshin që kishte ardhur te ai me sytë e mbushur. I kishte ndarë e dashura dhe zemra i dhimbte. Plaku e pa dhe tha butësisht, njëherë, kur isha i ri, u dashurova me një vajzë që fliste pak, por zemra e saj ishte e madhe. Unë prisja lule, fjalë të bukura, letra dashurie. Por ajo më shfaqte dashurinë në mënyrat e saj. Ma pastronte këmishën pa më thënë asgjë. Ma linte librin që doja mbi tavolinë. E unë mendoja se ajo s'më donte mjaftueshëm, se s'fliste si nëpër filma, u largova, mendova se nuk ishte dashuria e vërtetë. Por vite më vonë, e kuptova. Ajo kishte dashuruar në mënyrën më të pastër, më të heshtur dhe më të vërtetë, prandaj, birë, nëse dashuria të lëndon, mos nxito të fajsosh dashurinë. Ndoshta ishte egoja jote që priste diçka tjetër. Ndoshta s'ke mësuar ende si të lexosh dashurinë kur ajo nuk flet me fjalë, por me vepra. Plaku uli sytë dhe shtoi, dashuria e vërtetë nuk të lëndon. Të lëndon padituria, pritjet dhe ndonjëherë njerëzit që s'din ta duan as veten e tyre.